Kur flasim për UÇK, na do të kemi parasysh një fakt. A mendoni se ishte UÇK-ja apo thjesht grupet armatosura shqiptare? Në vërtetë, kur ka nis aksionet e tilla, kur ka nis vrasjet, UÇK-ja s'ka ekzistuar fare. Më thonë, publiku e din, ju e dini që ushtrimet ushtarake në Shqipëri kanë ndodhë në vjeshtën e vitit 1990, UÇK-ja s'ka ekzistuar atëre. Organizimet e para për mbrojtje të lagjes, për kujdestarit natës e tjera, ka nisë në fund të korrikut vitit 1990, komune për dujeves në krytë cilave kam qenon. Atër s'ka egzistue. Po me në autorsin, pra, edhe të... Ja, une nuk du me marë kur farë autorsie. Une du me thonë që për pjeket e shqiptarëve në Kosovë, për organizime kanë datuar shumë heret. Asni njerin në udhëheqjet politikët Kosovës nuk ka menduar që Kosova ka me fitu pavarësi pa luftë. Absolutisht.